Trajneri i ri i komtarës shqiptare do të jetë Braziliani Silvino. Federata Shqiptare e Futbolit njoftoj se ka arritur marveshen me trajnerin 28 vjeqar për të marrë drejtimin e ekipit ton komtar. Silvino do të zvëndsoj në këto detyr italianin Eduardo Reja i cili ishte në kryet të kuqezimve për tre vite gjusëm. Silvio Mendes Campos Junior, i njohur për publikun si Silvino, ka si sindimës të ti Argentinasin Pablo Javier Zabaleta dhe brazilianin Dorival Guidoni Junior. Marveshja mes FSHF dhe stafit të rritë të drejtuar nga Silvino parashikon një kosë gjatja 18 mujore dheri në përfundim të Euro 2024 dhe aspekti financiar do të bazohet në rezultatet dhe arritjen e objektivave. Marveshja ka në thelb të saj arritjen e objektivit të vetëm që ka Shqipria në këto eliminatore, kualifikimin për në finalet e Euro 2024. 28 vjeqarje ka njësur karirën si trajner në vitin 2011 dhe ka drejtuar ekipet braziliane të sport e resife, Nautico, Corinthians dhe Lyoni në Francë. Gjithashtu ka qënë edhe ndhimës trajner në komtarin e Brazilit. Ndërsa si lojtar, Silvino ka një karrier të pasur ku është aktivizuar në klubet të mëdha si Korinthias, Arsenal, Celta Vigo, Barcelona dhe Manchester City. Prezentimi zyrtari trajnerit brazilian në kryet e ekipit Kuqezi do të bëhet më 9 janar në salën e stadiumit Air Albania.